Ne e ja ofruam. E ja ofruam. E ja paracetum, ja ofruam. Kush do me blie, kush do me blie, kush do me blie, kush do me mor, kush do me mor, kush do me mor. Kush do kush të afro një malta qëtë për para. E ja ofruam. Amanetin. Qijeve. La ilaha illallah. Qijeve. Shtatë pol qijeve. E ja ofruam. Amanetin. Tokës. Maleve. E ja ofruam amanetin. Fe e bejne jahmil në ha. Wa ashfaqna minha. I afruam amanet. A pe bardhni këtë amanet? A tu nuk e bardhë. Nuk e pranuan. Dhe friksuan nga pesha e madhe, nga barra e madhe, nga përgjëtsia madhe e ati amanetin që ta bartën atë. Andaj refuzua dhe zgëzojt me zëtë. Fa hamele helin sa por njëriu e bartë atë amanet. Njëriu e bartë atë amanet. Shumë jemi të ngarkuar në e manat të madhë këna marë me sipër. Për ata Allah e madhruar, në fund të këta jeti, thot, innehu kana dhalumën gjahula. Vërtet njeri ju, insani, është i padrejnë zëllëm qarë. Apo ka qeni pa drejt zëllumqar dhe i pa ditur. Ka qeni pa drejt zëllumqar sepse morë manetin e nuk e majti si dohet. Ka qeni pa ditur gjahil sepse nuk e ka shumë të qarta e se qka i kushton në tina shkelja dhe thyrja këti e maneti. La ilaha illallah. Emanet i madhë, emanet, të cilën e refuzuan qit, e refuzoj toka, e refuzuan malet e kodrat e larta, por e pranaj njeri ju. Ulemat e sen, komentator të Kur'anit, të këfjala emanet kanë diskutuar gjatë se qërë është për qëllim në kitë amanet që Allahu u afrojhi krijesave të ti njëherë krijesave të ngurta e pastaj njëriu të para të refuzuan këj fundit e pranën. Kanë thonë se emanet janë për qëllën farëzët e Allahut të madhruar. Emanet është për qëllën e teklif nga rkesa me të cilën unë nga rkue insani. Për ata ne atje në fiqë në legislaturën islame themi filani ka hinë moshën madhore, pra është person i ngarkuar mukellef. Për pas nëse ngarkohet me vonë se rezultatin dënje ndikimi të jashtëm, faktori të jashtëm, si që menduria Levanosja gjumi i humbë
mendja i pezullohet, i blokohet për një kohë të shkurt apo të gjatë. Për ndryshe është nuk e def, e ndarkuar, me krejt që ka ka këtu në këtë Koran mes dy kapërtinave. E natyrisht, kur atë emanet Allahu a ka afru që i dhe tokës, nuk ka qenë këtë Koran që kemi nisët, as ka qenë të vratë, as zëvora, as ingjilit. As kanë qenë njerëzët, ka qenë ademi, për ju të tjerë. Pra me kryo urdhët e Zotë një qënë bendë, e që është për qëllim dini Allahot, një shmëri Allahot. Disa kanë thanë se është për qëllim me amanet falja namazit, agjerimi Ramazanit, pastrimin nga gjënëplok. Madje këtë fund e kanë cekur shumë komentator të Koranit. Disa kanë thanë se është për qëllim me amanet emanetet e njerëzve. Dësa kanë thanë se janë për qëllim emanetet e Allahut dhe të njerëzve, e që këtë e favorizan Imam Taberiu, Allah e pas një shiruar, ku pasi që këtë gjitha mendimet e ulemave, të të aje që ka mendej, unë se është në forta, se në amanete, futën të gjitha amanetet të cilat janë prej Allahut të madhrua, respektivesht amanetet që kanë të bëjnë me din dhe amanetet që kanë të bëjnë me njerëz në raportin dhe njerëzore. Amanet, çdo sen që ata japë dikush për me ruajtë, quhet amanet gjuhore, në aspektin gjuhësor. Ta duke shme rujtë, që është kuptim real, që është kuptim figurativ. Ta duke shme një fjallë, a me dishtë ka të zëtë dënjasë, për të galon amanet me rujtë. Ta ka të rëgu një sekret, do të me rujtë, për të galon një malë, prap do të me rujtë, është amanet. Për të galon shpin një rujtë, do të me rujtë, është amanet. Emanet jenë këta sy që me ka dhonë Allahu me i rujtë. Emanet i kemi këtë duar tona. Këtë këmë tonë, emanat e kemi këtë gjuhë tonë, emanat e kemi këtë gratë tonë, këtë avnatë tonë, emanat e kemi këtë vatanë tonë, emanat e kemi këshinë tonë, emanat e kemi dinin tonë, dhe sa të dush kemi emanitë. Ka thonë dhe sa ulemat e selefë, se Abdullah ibn Abbas, radiallahu anhu, se Ibn Gjubejri dhe të tjerë, Allah i madhruar, e afraja manetin tjeju, tokës, kodrave dhe tha, apo bartni e manetin tim, ato i famozat, e qka ka në to, për asfar ka për ti, për një nëse bartum, nëse bartum ato, apo nëse si bartum, Allah e tha nëse bartni ato, nëse prenan një manetet, edhe që në vend, kënë është problem. Po që si nuk i qupë në bandë, kini dënim. Tha në zëtë, nuk u dzena me pranu. Nuk kina një gjendje, se emaneti me madhë dhe sëndi. Pashtaj Allahu e afreja dinin emaneti. Dhe i tha ademit, apo pranën këtë emanet? Ademit tha, qka këmë nëse pranën? Tha, kish përblim. Për nëse e shkili, kënë dëshkim, ademi tha po e pranaj. E pranaj manetin. Ibn Abbasi për thëtë, vazhdim. Ademi pranaj. Ama hala pa bo pej që ndije në këshon, e boni një gjëna. E boni një gjëna atje. Në gjënët edhe, ho, obdu në të upi gjënitit. Qësë amojta manetin? E thuhet se me manet, është për qëllën dhe të ademi aleyhi selam, i cili, kërër koha me vdekë,
فهو الزبط كل في لون كتمانات كتمانات ما كي لون تمو فالله أفريل تشيبه توك اسمه لبه يا أفريل دي ما كي برنوان يا أفريل بيبت بيت أبرنوان كان ثون كيوش لاغ ماتش ثون كيوش أدين عليه السلام كتكوه يشته ما فهميت دي بما ثم توك الله أبيث أتو آدم آدم تتشينا كام يشتي بيتيما هذا تدات مش كما بزيتو فاكوش تا يزوتيا فاشت ميكا هذا شكال بور براس مش كل إثا ديالي دبات كابيلت إتي يشتي ديالي تيمي موبي وبيل po të lojë manet këtë familjen tem, krejt po të lojë manet ty. Tha, bab, dërtë më s'ki. Qysh për milen e manet kime i gjithë. E bërë të manet. E ademi, erdi, e vëzde qapa, por kërë këthyje, e gjithë i djallin e vetë, a i vetë kështë të shkele manet. Sepse kështë të vrabë lanë, e vetë habilin, kështë të derë gjakë. Pra ka kalablak me ndime, thash në lartë, për e qka është me e forta dhe që janë shumica e komentatorët Koranit, se me emanet është për qëllim farzët e Allahut, është dihë Allahut, është fjallë Allah, ilah, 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 është të uhiti. Thuhet, Se madhi Allah Azze vë gjellë, se mund bje pytje, e qysh, apo mund përashtroj pytja, qysh Allahu e a ofroj amanetin qieve, tokës, maleve, kërsa të janë të ngurta. Përgjegjja është, se janë të ngurta, në konceptin tonë si njerës, Ato, në raport me Allahën Azze vë gjellë, ka një jetë. Ato, njësënë Allahën. Ato, dhe i të spihë Allahët. Sepse Allahë kanë thonë, o e një shenë, illa ju sëddi hu bihamdi, o lakin la të fqahune, të spihë ha. Nuk ka asë një gjësë ndë, pra i një omë për i thatë, i gjallë për i vdekurë. E që nuk i bënë tësia Allahot, por ju nuk i këptani ato. Dhe kemi kaluar në shumë ajete kuranore më herët, dhe kemi cekur shumë herët, se si Allahot i bënë tësbi të gjitha kërjesat e tina të barek o tala. Po, mund tjetë këptime e ndryshë që kanë thonë në një matë. I madhe Allah ka deshtë në siel shambull, me thërë në siel shambull, që si kurse tja kishtë ngarkuar këtë amanet qieve, tokës, kodrave, krejtësa gjithësie për pas njerëzve do të kishin pas frigë me bartë amanetin atë që i madhë shtaj nga friga se smi e bartën smi e qënë i vendë dhe të këshin hezitu me prënu, por këtë emanet e bartë i nësani. E thuhet se është për qëllë ndryshe. Allah i madhruar i ngarkaj, qijet, e token, e malet, e drunjet, e lumejt, e detet, dhe qka kanë me shtynë dhe në to, me dëshmuar për të uhidur rrëbëbije, Me siel argumente se Allah është një Se është krijus Dhe të në këtë siel argumente se Allah është krijus Por Insani Nuk e mbajt këtë manet Insani del aj vetmi cili më hën Se Allah është një La ilaha illallah Pra ta e vërtet ka qenë zulumqar dhe ka qeni një arant. Pra kjo është një manet i madhë, në të cilën Allahu neve në ka ngarkuar.
emanet, din emanet, din emanet. E mërana dinit jenë në raportet me njerëzit që të cekon dhe herët. Andajt kemë parasysh që emanetit e qojnë në mëndë.